Përshëndetjet e dashur nxënës. Mirë se po takohemi. Ne do të vazhdojmë të mësojmë për fushën kurrikulare, gjuhët dhe komunikimi, lënda, gjuhë shqipe, klasa 9. Njësi amësimore të cilën e kemi përgjetur është asimilimi, disimilimi dhe haplologjia. Kurse rezultatet e të nxënës, të cilat ne synojmë të arrijmë gjatë kësaj ore mësimore janë, nxënësit në fund të orës së mësimit duhet të njohin veçoritë e modifikimit të tingujve në rrjedhën e ligjërimit, me mësimdhënësin Melihatë Zeqiri. Të dashur nxënës, njësi mësimore asimilimi, disimilimi dhe haplologjia ju mund ta gjeni në librin e gjuhës shqipe, klasa 9, faqe 47. Por që këto i kanë të bëjnë me ndryshimet e gjalla. Pra, asimilimi është ndryshimi fonetik që pëson një zanore ose bashkëtingëllore në kontakt me një tjetër brenda një fjale. Për shembull, të fjala numër merë mënyrën e dytë që ka të bëjnë me numër. Asimilimi mund të jetë i plot, tingujt bëhen plotësisht të njëjtë. Për shembull, numër, numër, çorape, çarape, fytyr, fytyr, mitraloz, mitroloz. Mirë po, asimilimi mund të jetë edhe i pjesëshëm. Pra, tingujt afrohen në disa tipare. Për shembull, më plus pas, që merë formën bas. Së, apostrof dua, që merë formën zdua. Po ashtu asimilimi mund të jetë progresiv, pra i pari modifikon të dyte. Për shembul, më plus prapa, që merë formën mbrapa. Më plus pas, që merë formën mbas. Por asimilimi mund të jetë edhe regresiv. I dyti modifikon të parin, për shembul. Asgjë dhe asgjë. Këtë rast kemi sën që merë formën e zës. Ashtu, të shembulli hidhëte, kemi formën hidhëte. Punov sha, merë formën punov sha. Ekzekutoj, merë formën ekzekutoj. Në gaz, merë formën kas. Në gre, merë formën gre. Qinka, merë formën që nga. Në gjitëm, merë formën gjitëm. Në gjaj, merë formën gjaj. Pra, ky tip asimilimi është më i shpesht në shqipen standarte. Disimilimi. Pra, disimilimi është dukuri e kundërt me asimilimin. Si rezultat i disimilimit, dy tinguj me tipare të njëjta ose të afërta bëhen të ndryshme ose largohen në këto tipare. Për shembull, arbitër, albitër, bilbil, birbil. Gjarpër, gjalpër, pritëte, priste, budrum, budrun. Është dukuri dialektore, pra jo dukuri e shqipe standarde, në qoftë se, si rezultat i disimilimit, njëra në nga dy rrugët e njëjta, të një fjale bie kemi të bëjmë me dukurin e haplologjisë. Për shembull, rëndësia e kësaj çështje je, rëndësia e kësaj çështje, shia e kësaj pije je, shia e kësaj pije e të tjera. Të dashur nxënës, ju falenderojmë për vëmendje, shihemi orën e ardhshme.